Eu përshëndetje shokunim Gjemolia dhe sëgjën a këthy me një video të rejnë në kanalin ton me lojen NBA Live Mobile. Që që gjeni po shok edhe e kënë ledzu prej titullit videos. Sot pra këna me bu edhe një video tjetër pra me këtë lojt që gjeni po pra. Kështu që shok pas e me a fillu këse video, mosar me bu like edhe subscribe dhe dojtë ma të shumë të gjeni po shumë description. Mosar me ma bu follow në Instagramin personal Gjemalis Liu 13, një sakromin e kanoli Gjem Gaming TV, po ashtu subscribe të më të bë prizrejni. Po shumë kosho, kena mi e fillu lojen tash e kena me Indiana Parkers, lojen e dytë sezonës, do me thonë NBA Live Mobile 2019 që është. Kështu që hajde e lujna qëto shpejt, se edhe videoja s'po kom qef më bërë shumë e gjatë. Ajde, vazhdojmë shok, e s'ta që... Qëta që të nëjlë që mos nga pengon. Edhe me njerë kosh. Bro. Edhe vazhdojmë tash. Kështu që... Mëse vit një video në re. Edhe do është a shok me ju njëftu njësë në shtanë më njës. Kome qitë një video në... Gjem Sam Gaming TV. Në shtanë me Fortnite. Se di sakt. Edhe ati po këmë që pak tash në njës video 3. Nga kaloj që të... Valje. Sezoni për ndërshën trash. Bro! Don't you, bro? Look at Don't you. Shumë lejtori fort. Shka janë të bobre. Adam are you? Yes, I do. Bro.
Bra. Bra. Kuwe. Я не сильно далеко. Бро! Åh, oh, ja, till valla. Det är ett med just med den där pjäsa. Du tycks du kö... Det är något där som är med Cherry Cornetta 1. Sweet. Jag vet, stund i trenchen. Men så tack så mycket. Ja. Yes. Mizi tek artık takma. Beş tipik olsun abi. Bra. Yes. Okej, där så där pjäsa fundet. Ja, där. Tjocka. Kom på en bra. Jag startar lite året. Det här är du just. I ditt året gick han att det är så där så där som man behöver med att göra det.
Bro. Brava. Ok, Luca Doncic. Prove! Super! Oh! Tu odeš mu ruce, mora mi naći. Bro! Doncic. Mi porto qui. Edhe që kjo kjo shu pro ljoja fitore për neve. Kuku. Që kjo kjo shu pro fitoria për 2 pike na fitu. Kështu që që kjo kjo mësërni me bold like edhe subscribe për këne zilën edhe që kjo kjo videoja e fundit për sot. Kështu që shok, qëtu nga përnolli videon edhe e keni peace out në të mirë, shemi video tjera. Kështu që tung tung edhe e keni peace out në mirë. Kështu që tung tung.